Ky emision mundësohet nga Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA. Kolegji Universum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandese lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe, me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 euro në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë. Mirë mbrëma, shikues të televizionit Duka Gjini, mirë se vini edhe sonte në pak pa thënë natën e mirë. Unë jam Genta Cana dhe si çdo natë tjetër, edhe sonte jemi bashkë me ju. Në emisionin e sotëm kam përgjetur një personazh shumë të njohur dhe shumë të dashur për ju publik. Ka arritur të qëndrojë në qendër të vëmendjes për dekada, pa humbur asnjëherë dashurinë e publikut. Është shumë i përfolur në publik, por edhe i kërkuar. Zonja dhe zotrin, me neve sonte në pak pa thënë natën e mirë, i uroj mirë se ardhje Bleros. Bleros, mirë se erdhe. Ma në fund mër Blero, ma në fund mër Blero, se na u kesh duke, na ke hupe. Tona, që e ullu, rato, si në shpit tone. Para se mullë të më kërku fali që ka marrë ko marrë në misjem. Po, edhe gogja ku, shikus të dashur, gogja, gogja ku. Sa i ka një 5 muj? A, po po, hur ko me të bu, po po. Një 5 muj, definitivisht po më duke. E kom pas një tip pauze për, si me thonë, ashtë për... A ma ke mungu se me një herë ovrejt të mungesa jote. Ku e Blero, ku është dukë që ka u bu me to, te ku bu. E po është i show business, s'ka të reja, thash, oke, hajde, apet, më të nëmi mërë ndohë këtë për punën. E cika dhe ma herët, Blero, që është në hyrje të misionit, që je shumë i përfullur, të njëtën ke qenë që shto. E dhe ato, me dekada, të ljute, më falë, kështu që, a menon që kesh pëtun do shtë ando një herë, për ndo një qështje pa u përfolj. Po. Po? Kur këm doshtën? Kur ke doshtë, e mirë kjo. Kur për shamu, cilat jenë që ato raste, kur ke doshtë, hajden me nga tregu. A dhe qysh, Gentë, ka është normal që ka raste që këm pështu pa u përfolj, sepse fundi-fundit këti kemi ato formën tona që është mëna sekretet ose devizit ose qëka dhe që bojna në njetër, edhe private. Ama publiko kam përshtypje që kretit të tua kanë dalin pa. Po, ata kam përshtypjen sepse e kom leju në atë sen dhe sa kom doshtë me leju. Okej. Kërse ka shumë gjana, sigurisht... Që nuk i din? Një 80% tjetës tem nuk i din. 80%, do me thonë dhere më tane, vesh 20% që i Blero marojme, do me thonë ka dalin pa. A të qysh, në asiftyra publike gëndë, jepëm sa... Jepëm në faktë dhe sa dojna, a të qysh, janë disa personaje ku janë ma interesant për publikun, janë dërta, në ashtaj e më dhone, po edhe e di këtë sen, kështë jepi sa unë e du me jepë edhe sigurisht që sa unë e mendaj që i kom për borë gjithë dhe publikut dhe njerëzë, kështu që, po sigurisht që ka shumë sene njëtë ndamë që njerëzët nuk i dinë dhe s'ka më rikur mi ditë, sepse... është diçka që është të jetja private dhe të kitë dëshirë me majtë tërme të kështë të mbjullurat për pjesë. Qërë, është private dhe e dashëroj që atë sene që është private, sepse... Na kemi për obligim ka në hergjen, për shamë mësi figura publike me të regu ku jemë, te kemë, që apo bojnë, me kom përvejo, me kom martohëm, që si farësane, është bo, ndodhin këtë sanë. So, sanë që i interesën mas shumë ti nështë ta kjo pjesa e lidhje. Po, kjo është veshë si përfaqësore, tjera të sanë nuk i din njerës, sepse se cili e ka jetën privata dhe me ndoj që duhet me kon ashtu. Unë kom jepë sa, kom me ndu që është okej me jepë të publiku, dhe sa me ndoj që i kom pas
jo për bërshme, për se kom dasht një jep. Në është ta ma shumë se krejt këngëtar tjerë, do më thonë, nëse se krejt ftyrat publiku, publike, po në është ta skan, në është ta skan, që ka shumë sionë. Shto problemi. E, ajo tjetër që është dje pastaj. E, ajo është tjetër. Se di, po thonë, nashta, se s'po du me gjiku gjimt. Jo, interesant se kritë, të më thonë, dinamika, anej, skandale, sene, të më thonë, gjithë shka, që ka ka të bëj me Bleron, ka qenë, po a është egzageru si pasije, të më thonë, përmes medjave, që ufshin ato elektronike, po dhe medjat. Jo, menaj që është fan. Okay. është Unë jenë mirë i show bizit edhe I enjoy it, kur të tojnë ashtu anglisht, më pëlqem. Adhe në kjo loja, edhe është fanë. Po, a mënohësh më ndej me au tregu njerëzve të kundër të nëse veç thuët diçka që nuk ka të bëjmë të vërtetën? Jo, s'ka me voj, s'ka me voj. Se e din, do më thonë që ata që t'njohë e din. Unë e ditë vërtetën, e kuptan, për mu më jafton kur unë e ditë vërtetën. Nuk kam nevojë me hi me komentu me dikon, ose mi tregu dikuj që vala su kun qështu, ose o qështu. Pse? Kur unë e ditë vërtetën. Adhen, kur njeri është i lumtur me vetë vetën edhe në vërtetën, nuk e di pse duhet mja tregu dikujt tjetërën, tjetërit kundërten, sepse mendoj që për shambull lumturia njerit është në varet veç për vetës vetë. Adhen, edhe prej që aki branda dhe që është ndjesh për i branda. Masë ndaj është shumë e vështirë për çdo një për kondo që mendon që lumtur tjetri e bën të lumtur dikon. Jo, ti e bën të lumtur vetëm. Edhe nuk mundet lumturia jote mund në varpi tjetrit sepse atëherë ti veç jeni slav. Kështu që shumë vërtet. Mirë, po shkaku i komenteve ose negative, do me thonë që nështë ta po balafaquemi që të gjithë me të gjithë dhe të ma shumë, ka njerës do me thonë që kritikojnë, ka njerës që vjelin vnerë të ke fundit, se po ishojmë gjithë dhe dhe po kanë qasin nështë ta gjithë se cili për me u përshinë në këto komente. Sa kanë diku kjo në jetën tane private? Absolutisht heqë, do me thonë... Ja, përdire sa ata knashin të komentu, unë jam i lumtur për ta. O, mirë o keqë. Për vetë faktin që nuk lezoj kur komente, këmë thome maherat në disa emisione, s'lezoj kur komente, në asë një rjetë temë sociale po kudo, po e di që komentojnë, më thotë dikush t'i qka edhe, po përderi sa ta knashen me... A nuk t'i dërgojnë gjithë të me shëshria, për shambull, hej, Blero, këqyre që t'komente, se... Jo, se e din që s'mena me ta. Okej. O, shush një jam e ngusht, e din që nuk mena me komente, edhe asë më thonë kurore, e din mo me vite, vite. Përderi sa tjetëri, për shambull, knashet duke sho dikon, ose duke e lavdru dikon, edhe ajo knaci për ta. Pse jo, në më thjesht, komentoni sa të muni, knaceni, qëtëni, qakini më rana, këtë është okej. Edhe në nësion, kur shkom jemi komentu dikon, se s'lezoj moti, po kështu, shot dikon, diçka që dikon shko komentin, e ka këtë dikuj komentin. Edhe në është pak, përderi sa tjetëri e merë kohën, e hen me të komentu, i bjen që ti jetë dikush, edhe e merë kohën e vetë me të komentu ty. E merë ato 2 minuta. Kurse, të sharjet që ndodhin në është në komente, ose ato fyret, ose qëka dhe që tjetë, ata ma shumë e kanë, jo me vetë personin që është, për shemull, në faqet parë, po e kanë me tjertë komentu, që më bo ma fani, ma interesant, me marë like api tjerve, me marë vëmendje. Êshtë kjo edhe një strategje e... Njerës komentojnë, më rana, mendoj unë, që di. Mendoj që i komentojnë vetëm që me marë like api tjerve, me marë vëmendje. Komenti jo për vëmendje. Unë se japim vëmendjen. Edhe that's it. Nëse do mja do vëmendjen, vesh një reply edhe... Jo, komentoni sa të donit, shumë sa të donit, ki për mu është fajnë, është e meni kohën, okej. Se di, po une nuk e gjikoj askon, edhe mirë keq, njështë e kanë drejten me thonë që qërë zotit, përveç se musë më kanë dohtë, na i kërsni më najsanë, që është të dalushme, kështu komentoj sa të dush, thuj, it's okay, it's your life. Mirë, në regull. Po, apeshuajmë njëherë për gjithmonë edhe kureshtin e gjithë publikot, apo nga të regam dhe ro, a i e nda, a nuk e nda, të li është status i ytë? Po, e kumë status i jam është i lumëtur, shumë. I lumëtur shumë, a i single, a nuk je. Status i jam është shumë i lumëtur, përbes. Se u tranun që të gjithë të i ti, të i bu pytje, qka u ka ndodhë me Blerën? Status i jam shumë i lumëtur, muna me thonë, me vite, s'kam qenë ka që i lumëtur, edhe shë qërë zotit, në jetën tam private, personale, edhe
që ai single ajo, s'po di tash. Unë vetëm jam i lumtur, atë jam thjesht i lumtur. Ama i lumtur vet apo me dikon? Mund tash më herët, më pas do të më bëni vetë, më kon vetë i lumtur. Jetu i ik pyetjes gjithsesi. Ai ti vet po i lumtur. Na e kuptum këtë pjesë. Po a o të bëj që të lumturin që ti po e posedon? Po bojn, a është lumturi e dy personave që po vjen prej dy personave bashkërisht apo është e lumturi veç e jotja? Ka një herë është me dy persona, kanë me shumë persona, jam shumë i lumtur për vesë. Ok. A e kin krani femër o blero se nga tranove, me njerë një përcizive për nga duhet. A e kom krani femën? Po. Një të dashër. Aha, ok. Kam... Se e dita ku po dhe... Shumë të dashër, a kam e du mamin, e du qiken, e du edhe në... Po jam gjenë seriosisht, jam shumë i lumtur edhe... Po po e qartë. Edhe... Uroj gjithë t'jenë lumtur. Do me thonë nuk përdojmë dhe na i dojnë një përgjigje të sakë. E dhash, ato që e ndjejë, seriosisht. Seriosisht. Me vite, vite s'kam qenë kaq happy. E, qëfar komente po më intereson ki në raport me disa këngëtare, disa ftyra publike? Jo do tifoze, jo ane, jo këne. Në shkaldojmë cëllat, pa problem. Për din që nëmi drejtë, kaldojmë. Po, je transparente, vërtet. E ke pasë së fundme, do me thonë Bjondin që ka dollë, do mesasha, do sene. A, jetë u full për... Vjo sa planën, apo? Exakt. Po përës pithu, thuj e lirisht. O, nuk mu kujtu emri, bre, nuk mu kujtu emri, thash mës pe ti. Se një të në tanë veç Bjondina e që të më kanë ardhë. A më të më ndru, të është në shkone. E ku ndru, besom. Ska Bjondina më një të në tanë. Do me thonë që në ka së shkone. Dëse shkone, dhe që më përqenë. Ej, ska më Bjondina, jam veç të shkone. E ku më krye Bjondina. Oke. Edhe pa kajgore. Kajgore, po. Qa me thonë? Do me thonë, ndodhën dhe sane, ka nëherë. Tako një rrit Po, është e vërtet që ka pas një flirtim mes neve, u konë para disa muje dhe është kaq, është normale, besoj që s'duhet njerëz me gjyku. Jo, tamam puna me gjyku, na po të pyesim. Ndodhin, sanet, po mëna kjo është normale. Po ka qenë domethënë sipas e vetëm një flirt. Një flirt të sapi është. Jo, diçka normale, unë jam single, single. Ka shumë mohabet pse. Okej. S'ka ndonjë zanë aty të ditshme. Kam shumë respekt për to. Raporti jëtë me kolegët, si që ndronë, Lero? Me kolegët? E po, në përgjësi, po. Shumë i mirë, fatmirësisht shumë i mirë. Me dikënda, ke i hatër mbetje, apo me të gjithë i ke raportit të mira dhe me të gjithë fletë? Mendoj që me vite njerë i gjendë edhe sigurisht i pjekët dhe eksperienca dhe këjtë. Mendoj që pavarësisht që ka ndodhë në të kalumen. Mendoj që mi falë dikën për diqka që ka bo s'ka se anë matë mirë. Dhe... Kështë që me vite i tash... A t'ka rrë shumë njerëz mi falën këtë jetë? Më kanë falë, i ku më falë, është shumë normale. Dhe besoj që është gjë e ma njerëzore që egzistonë dhe s'ka se anë matë bukur. Fundit, një jetë e kemi edhe... Nuk mundëm na... Me shku të një jetën të majtë diqka mrena. S'ka se anë matë bukur se me falë. Edhe është normale, nuk ka qështje përfolin në onën profesionale, ka ndodhë disa. Po jo, kam raport me kejtë mirë, respektoj të gjithë, po të gjithë, nuk kam ma najfarë, me vite, vite s'kam najfarë, pa të rëmbeti më rëkon hiqë, edhe kam shumë respekt për krejtë. Po me ishë banorët e Big Brotherit? Krejti kom havera. Me të gjithë, me të një raportet e mira. Me të gjithë. A takoni, a pini kafe, a vazhdojnë qaj raport me qenë? Po, me rastë, po, po, dishysh, Nina telefon shpesh, pina kafe, i fundit është, më zga pofësha, Azemi, pardje, kena pi kafe, anaj sanë. Pra ti u konë Lumbardi, tani Edona, tani Buci, qështu kejtë, Gania, Blerando, o krejtë, Santionën, në ashtë ta kena pi kafe, sotë të zënese, nuk e di, kena lume pi kafe. Okej. Adin, është, në kejtë jenë nice. Mirë, a kona i bashkëpunem që Blero është pendu që ka ndodhë, për cilin ti pendohësh? Se ke pas gogja shumë në bagajin të në karjerën të në edhe bashkëpunime. Po, a ka na i një të më thonë që i bjen pishmonë dhe... Ti është nuk ka pëlqy.
U kon vetëm një, edhe ato e kum evitu, e kum zhduk. E ke zhduk? Po, masi që ka dalë në YouTube e kum hek. Do thonë, fillimisht ka dalë YouTube, dal, ma te e ke hek? E kum hek, zdo asë një përmen amnin, e kum hek prej kongës, e kum bo klipin prap, edhe kum qitë kongën. E pëse s'po përmen emrat i te yes, majrë që ishën transparent, se ti gjenë të dy që në folje. Jo, jo, ama nuk, po folje, ama s'du me jafë vëmendje ati personi, sepse e di që bot... Këngëtore, këngëtore? Është këngëtore, është këngëtore, edhe s'du me jafë vëmendje heq, edhe s'u ja vlenë. Nuk e di. Bjëndin? S'ka lidhje. Nëjse në regull është, okej, do me thone ke heq edhe pasaj e ke bo vetë. Do me thone vish, për të vetë mi më bashkëpunim që ase që aty. Mirë, a kështë ndryshu? I pasi shupi dhe për, ti s'ke pas nevoj me shupi dhe? Në bëna mua abet. A kështë ndryshu, diçka për jetës tane, deri më tani, do me thone, gjithë shka si rjedoj, që shkanë rjedë, gjitha gjana, qa, qka kështë ndryshu? Asë një gjë, edhe jam shumë i lumtur, gjithçka që më ka ndodhur jetën tam. Mendoj që gjithçka ndodh për një arsye kënd. Nuk ka sen që s'ndodh pa arsye. Edhe gjithçka pjek të motivon. Dëgjom, edhe nuk e di se mendoj që lumturia nuk është vetëm kur ndodh diçka pozitive. Kur ndodh diçka negative, atëherë nisi e gjallë. E kupton? Para më të shumë kënë të lumë të gjithë, non stop. Së kështë pas sens. Jo, asë kështë me qenë interesant. A, vi kuptam. Kështë që nuk o qështë që e di njëtën tam, falë zotit ka ndodhë shumë sene, isha Allah, kom ymëre, ndodhë në shumë sene tjera. Edhe kur që s'ka ndryshu heqë për asë një gjithë, sepse bërej që është një storje shumë e bukur edhe jam shumë i lumë të që më ka ndodhë njëtë. Po cilën pjesë nështë ta prekrejt kësaj historje të bukur që ti pequan, e kështë jetu për gjithmonë, nëse kështë pas mundësi? Kure ku marë në dorë tarën për hirtë parë, kom që për pas hala fëmi, edhe di që atë ndjenjë, du më thonë. Ndjenja ma e bukra në botë. Ma e bukur që eksistën, ti e din të vetë jenonë. Definitivisht. Sko ndje ma të bukur. Cili është raporti me vajzën me tarën? Atë kritikanë edhe... Tarën e kam shoqet ngusht. Shoqet ngusht. Tarën i ka po 14 gjysë, është rrit. Do të më bisedoni për gjithë qka, Blero? Absolutisht. Në folëm... Mas shumë për futbol, do në zemë. Okej. Dhe për shkollë. Po kështu folëm për nëjë simpati të saj, për nëjë... prurje të rejnë jetën time, i dina e krejtë. E kur ti përmenë simpatijat, po më intereson që shragon Blero, ose cilat jonë këshilla që ti a jep tarës? Kur ti përmena jo mua unë asoj? Po, po, tarë aty. Se është në shtë pak një fandjenjë? Është, sigurë, është qëre. Ajo e dini të në temë in and out. Me kuptonë, pisoj s'ku më shef kur gjua, dhe s'ku më shef. Sigurë që jam i kujdes shumë. Që nëse takoj me gjithkon, absolutisht. Por me ndikon që mendoj që ja vlemi takoj e takoj, edhe di që tara prej meje, edhe prej mamit vetë sigurisht, prej meje ka marrë që njerët du të me konë i respektu shumë, pa marrështë tjetërit që ka me ndonë është me ndimi tjetërit edhe du të me akseptu, nuk du të me gjyku kur, asë me para gjyku, du të me rajtë me ata që të bojnë të lumëtur, nësë në moment që së funksionon, nuk funksionon, është shumë okej. Po. Edhe mendoj që tara ka marrë qatë edukat për i meje. Edhe e di që s'ka me pranu gjithë shka njëtën e saj, sepse si ka mungu kur gjo, shë që zdotit. Nuk me kone lumëtur me pak ashtu kuptimin, jo material, po kuptimin e lumëturis. Do të me kone dikush që trajton mirë, është gentleman. Edhe sepse, këmë thonë në maherët, tarëm ka pa mu t'i ble lule shamull dikuj, i këmë ble edhe lule edhe tarës. Nëse ja hape diren e kjerët dikuj, ja hape diren e kjerët edhe tarës. Që ajo ta ketë këto edhe për të armën që është su si princes edhe nga babi. Nëse nuk o gentleman, e ta këndo është, apaj kuptën që nëse nuk është hija e babit, kuptimin e sjeljes, atëherë nuk ka me kone lumëtër. Edhe në këtë formë, edhe pa i folë, edhe me gjeste, edhe me lifestyle-in që i kemi ne, e kom të regu qësh duhet me konë, qësh me ndojën e pakte. Definitivisht, pajtona plëtsesht.
Po, takimet, Blero, kur të ka ndodhë, me thonë, me taku Tarën, me naj të dashur të anë, qoftë edhe naj shoqe, po, te të dashurat po mbesim, se është një hisë shumë e gjatë, shumë e gjatë, shumë e gjatë, ti thë edhe 80% ti nuk din publiku për mund të është logarete, sa e sa ka ndolë hatas edhe sa e sa jo në kështu shihur asi. Nejse, po më intereson reagimi i Tarës në këtë raport, si ka qenë? A ka ndonë të një herë dhe më thëmë më reagu ashtu që është ti në shtak e prit? Për x personin? Ka ndodhë. Aja ka njohë personin, po ka ndodhë që ka ndodhë diçka që si ka pëlqy. Nuk ka dashtë mi taku, ma. Aja kom, sigurisht, aja kom akseptu. Dhe e kom lënë e marë kohën, aja kom spjegu pse që është teksti. Dhe sigurisht, pas andej, ju duhet pa kohë dhe ka taku pra. Por, Taras, nuk o që ka taku shumë, nështë ta. Së di. Veç ato nështë ta, veç ato që ti ke dosh më një taku edhe sigurisht. Po, sigurisht që po. Sigurisht që po, por gjithmon të i folet të i tregu që të mundu me japë, si me thonë, së unë gjendë nuk e takoj Tara me gjithkon, sigurisht. Por, dikon që qenë shpi po, ajo ndodhë shumë rallë. Po, kur nuk i ka pëlqyr Tarës, që shke reagu në atë situatë? O, ko, ndjenë shumë e keqë. Dhe më thonë, okej, ko më thonë, e kuptoj, por kjo vendim jam. Dhe më ka thonë, okej, bëm. Okej. Se prapë vendim jam, e kuptan, asaj... Funditës? Ta kemi parasysh gjithmonë, respekti, trajtimi, X personit ndaj Tarës duhet me konë nivele më të lartë të mundshëm. Në asë një formë nuk gudzon, asë një shikim, diçka, atin ndaj qikës të temë, sepse aj person vetëm zhduket. E kumëton? Vetëm zhduket nga i temë. Sepse për mu është numër një qikë e më. Vesh qikë e mund për mu numër një. Tjerat mund të vinë shkojnë, nuk i logaris që egzistojnë pak të. Nëse nuk trajtojnë qikën të temë me respektit më të malë të mundshëm. Se me kondo është ta fëmija i ty. Kjo është kërkesa jam absolute, pa diskutim. Do dhënë qysh në takimin e parë e bën me dije këtë gjë që Tara është bota jote. Tara është numër një. Është, do me thonë, e zënë venin e parë e pastaj... është Tara, jo një 10 venat lirë, tani mund më ardhë dikush tjetër. Okej. Pengu ma i madhi Blerus? Në përgjithsi. Pengu i madhi me. Kina i pengë që t'ka mejtë të njëtë. Po që nuk ka mujtë më realizu. Jo më zakonisht, unë jam një personit cili kur t'jam syjë diçka edhe e bëj. Edhe nuk kam për mund dalesë. Kështu e ku mësu dhe që i kënë temë. Gjithmonë me respekt edhe me edukat edhe me kujdesje. Qëka e ku mësuj gjendë e ku mëri. Kam shumë ambicje për jetën edhe shumë pësare tjera që të mi më rrië dhe di që kam i më rrië, nëse do në Zotin më e pëshëndetin. Por nuk kam nëjësa në pengen, se zakonisht jam... Jo, jam tip, edhe ta që më njojnë e din, jam tip i cili... Nëse vesh të shiron diçka e arri me të emas. Diçka nëse më duke bona arri edhe nuk ka diçka që mund më mëllë. Mi, shumë kam pëllës dhe më tonë një. Shumë kam e të pengë kur zhjo, sepse ato që kom deshti kom arritë. Po se, realisht, në karo shumë shpesh edhe në studio televizive me qenë zbashku, po në emisione sportive, kështu që edhe e di që kini farë lidhe goxha me futbolin, absolutisht, e dinti. Edhe, se di pse po ata përshtypjen që kimo përgjigjë kisha pas dëshirë me qenë i futbolist nështëta me i kalibrit të lartë, një nga i Barcelona, sa kërcka. Jo, ati që qështash ma, Barcelona e kom zemër, qështash ma heret, gjithë shka që ndodhë në këtë jetë, ndodhë për një arsye. Edhe nuk, normal, s'ka desht jetë a me më bu futbolerë, më ka bu këngëtarë. E që më abete, unë jam shumë happy. Po, jo, happy, gjithë sëse, po, atin e kina është ta një farë, e pse atin nuk jam bu, se pse nuk më ka dhejtë, që jo. Okej, nice, interesant, wow. E kjo që është? Wow, e kjo vezë, e zirë, ju, nuk është. Ato Champions League, ato... Qa është të dhëtë? Ki me zgjidhë një pyqje, se ma di... Me bu me zgjidhë unë e thuqe. Se jasë, se po menojnë që me pojna... Po. Dhe më përgjigjë është në pyqjen
që okay. ta qëllu. Tu pyta e për krejt njëta, apo që kështu... Nuk janë shumë, edhe nuk janë as trona, as nuk dhamin, kështu që gjerisht. Okay. Ti bile që se ki këtë problem. Da, my god! Qka po thot, lut na, qka po thot, lut na. Mole, pse muqi ke pytje? Apo vish me lecu? Hajde, qka po thot, ku është vendi më i qutishëm që keni bërë seks? Wow! E po që? Fat yt, ti e zgjedhe. Nuk jo në krejt një të mirë që jena mbromje edhe Tara ka flajt. Po e vërtet se është vojnë. Fumja kam flajt. Mirë e ki. O të shtia petë qëto? O të marë tjetërën? Jo, tash, përgjigjë është që tash. Vendi më i qudit që ku ke bërë seks. A të shqyrë se mi thonë... Vete zgjede, beso më në spot a faj këto as pak. Qka? Me di, di. Se tash ty ju në të të kujtu disa vende që kështë mujtë në shta me me cik. Edhe... Oshtë e vërtet. Vish menoj e... Vesh, jam përdu kategorin. Adin aso mi ronu edhe nëso mi letu. Më zëmë përti tash me insistu për kërcatu. Jo, në komi thonë, njësë okej, vish përshiri kategorin. A për këpëton, sa... Sa dhe buar ashtë tash nuk e di, vonë ashtë, a? Vonë, vonë ashtë. Ishtë pa problem, krejtë jo në gjumë që tash po bëzëj. Plus 18. Në kërë të vëzit? Në kërë të vëzit. Po, kategori okej është. Njërë të regullë. Kategori okej si pas të e, mirë. Mos nga bënim i provu në jarë. Blero, po dhëtë mos nga bënim, pëse mos me provu? Êshtë interesant, po është rëzikshme. Shola, s'ke që e shpici shumë të modhe. Gjësë zi, a ndihësh borgjli dhe i dikujtë edhe pse? Nëse po pse? Borgjli... Ndina ndo shta ndaj prindve të mi, pëse s'ku mujtë me japë shumë ku, po shkojnë tu plak edhe shkala kanë shumë vite edhe ymër. Po, veç të vetë ndaj prindve të mi që s'ku mujtë me japë shumë ku, dhe shumë me utu, dhe shumë me lëviz, me... Të dhe thonë nuk e qenë ofër në shta që ajo... Kom qenë ofër, ka shumë ditë lindje, ka shumë vitri, ka shumë sara që s'ku mujtë me ofër tyne. Edhe vetëm që ajo pak ndina e bërgjli edhe më brenë, të ishtë një më keqë. Okej, po kështu aji, kujtesë më blero, qoftë për dhurata, qoftë për kësi loj data, du më thonë që e në të rëndësishme? Jam i kujtesë shumë me njerë që jam rëndësi për mu, absolutisht. Po, nuk o që në harroj dhe... Po, jam i kujtesh shumë kur kusaj për këtë datave, ditë lindjeve, sanëve, po, absolutisht. Okej. Po, e tash? E tash. E kam një letër qëtu, me qëtu fjallë kime ma ndërtu një historie, një tekst. Imaginar. Do me thonë, kimi shti në fjalli, edhe fjallët e tua sigurisht, po me qëtu fjallë kimi përdorë. Po, fillemisht lexoj për publikun. Okej, dashni, vendim, rrugë, puthje, trahti. Kërkes, pare, e ku që? A, nuk e di. Te kemi lidhë, që shkemi lidhë, nuk e di. Famë, sakrificë. Okej. Hajde tash një gjarje, vish ledhje tash, pi puthjës, api rrugës, a kom qenë atje, kom bukës të, kom... Apo kuptan, më rëndësi që të fjallë në ullë. Lo historie imaginare momentit, diqka, një tregem, me që të fjallë. Okej. Në dashni, u dëshprova. Në vendimit e mija, e di që i kom pas gjithmonë me zemër të pastër të drejta. Okej. Kom pas shumë rrugë njëtë dhe shumë sene më kam mësu, kështu që rruga është... Vetë jetë është rrugë. Okej. Ah. Puthjet. Fatmirësisht kanë qenë të shumë ta, por shumë pak të veçanta. Por shumë pak të veçanta. Mirë. Trahti edhe kom bo, edhe më kam bo. Gjithë që është
njerëzore, normale. Nuk ish desh me ndodhë, për njerëz jemi gabojmë. E vërtet. Edhe mësohemi. Krejt që kjo ngjarje që e tregove tash, do me thonë, ka të bëj me realitetin e Blerës. Po, gjithçka është realitet jam. Nuk është do me thonë imaginare. Imaginare, sorry. Kjo është më e bukur. Imaginare, po është krejt realitet. Kërkes, kom shumë, mas pari për vetën, prej vetës tem, edhe më ndaj, pres edhe kërkoj për tjirëve, një ditën sen mi bo, por nuk e bojnë. Okej. Okay. Pare, munëmi me pas, kemi edhe s'kemi. Parja nuk është lumturi. Parja është... është mjetë të cila është... I nevojshëm. I nevojshëm, por... lumturi jo, sepse... Kur ka njëri pare, blenë që ka të donë, po... Unë mendoj që kur të blenë, masë ndaj nuk ka më sens. Mm-hmm. Mendoj që... Jeta është rrugtimi dhe te pika ku kemi mbriti. Çaj është vetë jeta. Kur të mbrin atë pikë nuk ka më vlerë, nuk ka sens më. Kështu që pare, për shta pare nuk mund të me konë lumturia. Nice, po më duket këtë fjallët, a, gjyra e kuqe ka me. Po, e kuqe, gotë, famë edhe sakrifica, po, atë me shku këdhe në fund? Jo, jo, leje se mirë, shumë mire ke... shumë mire ke bo, nice. Edhe një pytje për fund se shumë shpejt, do më thonë, ka shku gjithë, ka për shemre që thash edhe nuk të moj shumë, edhe që 5 mujtë ditë për 30 minuta. Të falem për Nolit shumë edhe vej. Nolit falem derit shumë. Edhe qikat qafi shumë. Shumë falem derit, që ta ashtu edhe te. Edhe vëllet i ti bëjt fala? Zhuni që të qysh, ati zbëm, pa i bëjt fala. Paragjykimi më interesant që ke ndi për veten, edhe gabimi më i madh i Blerës në jetë, që ti e konsideron gabim. Përgjysh më shpejt edhe që të dy pytje dhe e kam. Paragjykimi? Aha, që ke ndëgju për veten? Kom pa, ka thoni, a i ke bo buzët. A i ke bo buzët? Jo, se mi kom bo... Jo, ku i ka shku mene njërë. Që dita, allë me qëto. Kërse gabimi? Valla e pikjent. Gabim. Qëna, perfekt, si jemi asë njëri. Jo, absolutisht, shqyqy që si jemi. Bëjmë gabime dhe gjatë rrugës edhe... Normal që bëjmë gabime. Ka gabime. Normal që ka gabime. Po. Po njërin prej gabimeve që ti e konsideron si gabimi më i madh në jetën tënde. Gabimi më i madh ka mujtë me konë ndoshta para disa viteve, ku unë kom mendu që një situatë u konë qashtu edhe në ku konë, në tani e kom bo këjtë për i nati. Kërë kom kuptu që e situatë su konë qashtu, u kom gabim shumë mironë. A ke kërku falje për këtë nërë? Absolutisht që po. A ta kam falje? Nuk e di. A nuk e den? Nuk e den. Okay. Po, e kuptan, për të bëndi qka për i nati, se e gjykon që ka ndodhë që ajo, pa e ditë detajet, ta e të shkon bëndi qka, se unë jam njëri cili kam shumë i natë. Kam shumë i natë i natyrë, ku shumë një, po jo, së të gjyë, du mi po tjetër të keshë, po kam, e japi shumë prej vetës. Edhe masë andaj, kur dëshprona shumë, se kuptaj, që është tjetër s'ka mujtë me japë si unë. Jo që jam i mirë, po kuptimin japi edhe mirë edhe kesh për vetës. Dyat i japi. Me mas të madhe, qëto problemi. Do me thonë maksimalisht. Do me thonë veç maksimalisht. Blero, shumë faleminderit për këtë intervist. Do është zote, ta ke shëndetin dhe sukseset mos të ndalë që në asë një herë. Faleminderit gjenë shumë. E, Nime, a kena diçka tre, kështu edhe për publikun, a ka diçka tre që ja vlenë me cikë? Po, që jam shumë i lumtur. Po, ato e the. Kacur. Vesh i kacur, okej. Shumë shëndet, Blero, falim dire shumë për prezencën tane. Dhe si jam. Dhe njërë kërkoj falje që se marrë më herët. Ta mam puna, falim dire shumë. E lojt e vetën, mirë në regullo. Shikus të ndëruar, është koha për pak publicitet, edhe rikthejme me njëherë me pjesën e dy të emisionit pak për natën e mirë.
Shikues të nderuar, jemi rikthyer pas këtij bloku publicitar. Tani më jemi me pjesën e dytë të emisionit Pak pa thën natën e mirë, ku do të qëndrojmë tek arti. Në këtë pjesë kam të ftuar një regjisor, edhe gjithë jeta e tij është art. Me neve sonte Astrid Bytyshi në skenë. Mirë se na erdhe Astrid. Përshëndetje, si je? Përshëndetje, mirë se gjeta. A je mirë? Mirë, si je? Ulura ato, të lutem. Faleminderit. Astrid, si ke qenë? Është mirë. Nuk është keq. Mundet më konel dhe ma mirë, po e mirë asë ka fund, po me gjitha të shumë mirë. Kretë po e synojmë qatë ma të mirën, edhe jeta që shto po kalën, është ta po, dhe ma shpejt, po, duke realisht, e synu mire ma mirë. Po, realisht po duhet të na me punu, mësë me mjetë vetëm si dëshirë e asaj të mirës. Po, e përtejtë edhe kjo. Po, sa po punujmë na si pupull, kështu se edhe këto e bënëm në shta pak kështu si bisedë. Me vazhdu me punu ma shumë, me ndjeka të qëllimin tonë, se ku përdo me arritë, ondrat e tua, besoj që atëherë bënë realitet. Realisht me nejtë ndoshta në shtratim lunë me një qebet mirë, zbesoj që mbesin vetë mandra, ja, shtu që realitetit e nga mungon. Pajtona plëtsif me ty. Po, si përshkom puna kote fundit, si është gjithë qka, sa po të bjen më lodh, me qka realisht po mirë është kote fundit? Na tash sa kemi përfundu, kemi pas festivalin e teatrë në qytetin e Suarekës, unë e vi prej qytetit Suarekës. Kështu që tash e kemi një farë pushimi të vogël, një thonë se realisht punë të matë maja janë në kërë të përfondonë festivali. Dhe mirëmi me montajën, me komendet e njëzve, me gjitha ato që shka kemi kalu për ato 5 ditë të festivalit. Po, dhe tash realisht... Po, si shkojnë përgjësik? Si ishin këto 5 ditë? 5 ditë kanë qenë shumë të mira. Jo, që po e thom unë. A ka dollë gjithka prej pritshmërive, a ka qenë qashtu qysh ju e keni mendu, dhe më thonë? Edhe ma mirë se që e kemi mendu, për shkak që kemi pas, ne realisht në Suarek nuk kemi pas teatr, dhe i tash të objekt të shpisë kulturës. Edhe majmë në me një amfiteatr të qendrës së Fellbahut, qendrë rinore e cilë është në Suarek. Edhe ajo është amfiteatr, është i hapon një qelë. Kështu që kemi pas dy netë shi, është një ka që një kohë bashkë kur ka fillu festivali, një kohë jo shumë e përshtatshme. Po, fatkesisht. Mirë po, realisht, na jemi konë ekipa normal të stresun, mirë po, këta stresin na largoj publiku. Për shkak që kemi pas salën për plotë publik, kështu që ekipët e shfaqet jenë kënë pak skeptike, a do të mbajnë shfaqet në ajo, a do të ketë publik, mirë po realisht në ka funksionu shumë mirë, kemi pas publikin ofër, festivalin në ka shku shumë mirë, dhe jemi të knoqen, vetëm qka në kanë shtu e vullnetin, për me punu edhe me punu në vazhdim. Si vjetë ka qenë edicioni 5, ta është po përgadit një për edicionit 6. Qa ka dalun këtë edicion për edicioneve të kalume? Qa ka pas në shta diqka që ka karakterizu këtë festival, edicionin e 5? Në realisht jemi t'ju rritë, gjdo ditë për ritmi, për shkak që thash në ka mungu apsira dhe falë shoqnis rrethit cëllin jemi t'ju punu me ta, bashkë dhe ata kanë pranun që ato kushte që na jemi mundu me organizu festivalin edhe më konë pjesë e jonjat. Kemi pas teatrë për këtë vendet shqip folëset të tonë. Edhe jashtë kofive, edhe na kanë bështet, jenë konë prezent. Kështu që për ritmi, publiku për vjenë edhe ma shumë, ne për binë shfaqe, edhe ma të mira, kështu që kjo është nësarisia. Edhe një shkaj veqonë për shumë festivalet tjera, festivali jonë nuk ka qmime. Tjeshtë iftojmë ekipet, fokusë jonë është që ata më një sa ma mirë, mi bo më një ta më në artista. Po pa qmime. Edhe realisht shpenzimet të gjanët këtë i kemi na, për sipër, po pa qmime. Për shkak që po mendojmë na se jemi një vend jo shumë i madhë dhe i dim vlerat e njën i tjetërit, edhe qmimi kur tipët speshojmë na të arsyshme më të gënë vetëm një fletë, edhe me të shkujturime, po dhe i kur të shmimi e ka një zarfë dhe ja vlen me marra të shmim, atëhere vendosim i bëhe dhe një shmime. Perfekt. Po, për kraja prej komunës nështë, sa ka qenë? A ka qenë, do më thonë, në nivelin e duhur, apo jo? Realisht, për kraja nartë është pak e zbetë. Mirë po kësaj herë, dhe shëta mi falenderu gjithë ata njësë që në kanë qëndiru ofër, si dhe mos bizneset e Suarekës, cëllë të jenë konë si donacion kanë dhënë për... Po, që po besoj pa ndimën e tyre, nështë asë kesh mujtë me u realizu. Realisht në kemi bo dhe pa ndimën e tyre. Okej. E kemi bo me vetë financimin tonë. Vetë financim? Po, është të producent Brahim Basha. Po, tash është një letësim shumë i madhë.
për shkak që i ki njerëz të afër vetit, sigurisht. Bizneset po të mbështesin. Po. Po mbi të gjitha është ajo e mira që na po na shohin si vlerë artistike. Ne na pa me këtë synin e vlerë, jo me na pa me synin e mëshirës. Nuk kena nevojë për mëshirë. Nuk kena nevojë për mëna ndihmuneve për mëshirën tonë. Jo se na jemi të punuar. Na i marrë 10 puna, 20 puna, thojza. Odin, nuk kem nevojë për ty. Po hajde, ndihmoje vlerat e artit që shoqënia jon ka nevojë. Edhe kur e bëjmë këto organizimet, atëherë e kanë pasë se sa shumë njerëz ka nevojë për vlerat artistike, për shfaqje. Pavarësisht ta shumë jam i thirrën atë kuptimin për artin, teatrin. Mm-hmm. Mirë, po çdo sen. Po, po, që ka të bëjë, domethënë, shumë kemi vërtet. Kemi pas për juva kohë të vështira, kështu që hajde t'i ofrojmë diçka njerëzve më pozitive. Më të mirë, se shumë po më largojmë pak pi asaj rutinës ditore. Po. Pe aty monotonist ti në çum punë shko hajde, kështu që ti afrojmë diçka pak më ndryshe. Kena definitivisht nevojë për kësaj lloj aktivitete të. Po mundomi, edhe na nuk po rrim. Po po, definitivisht po ju përgëzoj për punën që po e bëni, po. Mu po më intereson a ja vlen Astrid me qenë në regjisor tek ne. Sa ja vlen? Që sa është privilegj është sfidë. Mhm. Për shkak që jemi pozicioni i regjisorëve në Kosovë është me një shumë me një vend që më thonë me një pa vend. Okej. Okay. Dhe gjithmonë kanë statuset ndryshme të vendes punës. Aha. Që mund është ti më punësu. Po. E na si regjisor s'ki asku me konkuru për me punu diçka. Për shkak që mund është me konkuru teatr me bëni regji. E kryjnë edhe ato, mm-hmm. edhe qka ta na? Ose mu bëtë drejtori një teatr. Realisht, që ajo synimin është ajo të gjithë veç. Po, nuk tipet hapësira edhe shumë. Mhm. Kuptoj. S'ke shumë hapësirë do të thotë për me ushtru këtë profesion. Po, për shkak që është mungesë në arsim. Mm-hmm. Unë mendoj që duhet më kon lënda e teatrit në përshkolla. Sikur të mesme ashtu edhe fillor. Edhe pe aty të merrit në publikun edhe me pa njerëz vlerat artistike. Nuk mundem për shembull me pas një shfaqje, më ta çu në ty një ftesë, më ja çu atë tjetër, me punu me ftesa për shkak që me ardh njerëz, do të thotë me pas shfaqje. Realisht duhet shkollimi më fillu qysh herët. Mi njoft njerëz e kam vajzën 6 vjet dhe shumë herë më thot babi më shku me pas një shfaqje, më shku me pas një shfaqje. E mendoj që ku më çu. Bojnë të atër dë dona, ka për shumë dhe shfaqe për fmi, edhe obligona marë prej sori, kësë me marë vajtë, e me qumë me pa një shfaqe. Se s'ka të me thonë diku tjetër ose? Fatë mjësisht, në ashtë të vajza jame e ka atë djeni, për shkak që na diskutojnë në familje, normal, me mshe mua, po. Mirë për fmi atjerë. Nuk e din asë ka, ose s'kan qenë asë një herë. E para to, unë mendoj që është munges e lëndës të teatri, përshkak që unë edhe e vlasnijen i kom jashtë vendit edhe vajzat e vlaut më shkrujnë. Gjallë sot kena me shku në teatr, kjo është lënda që kena me bo, a mund është mu më dimu për që tim, mm-hmm. që kena me bo, shkojnë i vizitojnë teatrët, bojnë tema, mësojnë historinë e teatrit. E gëtëherë, nuk kom nevojt anë unë e nesër mi quat më ftesë për marrë me parë një shfaqe, sa ta jenë edukur në qatë frimë. Që ata me zëspresin si të dëgjojnë, do të thotë me njëherë kanë me ardhë dhe shumë e vërtet. Po, a ka qenë do njëherë pikpytja, Astrid, të këti personalisht për mu marrë, do me thonë, me këtë profesion? Ose për me lënë krejt këtë për profesion? Me lënë jo. Me lënë jo. Asë njëherë? Jo, asë njëherë. Për shkak që unë... Pa varësisht sfidave, vështërsive... Asë njëherë. Edhe andë negative që ti në është ajë balafaqut gjatë jetës? Asë njëherë. Andra jeme ka qenë më konë në artë, në teatë. Edhe këmë luftu shumë për atë andë. Unë e një kokë këmë jetu në Zvicër. Uh-huh. Edhe jëmë këthuj për Zvicër, edhe jëmë këthuj fakultetit, edhe këmë ndjekë andë. Edhe këmë shumë interesant kërë këmë aplikue në akademi, nuk e ka ditë kërkush familjes, shoqërisë, rrethit ku unë rri me ta pi kafe, uh-huh. edhe nuk e ka ditë kërkush që këmë aplikue në akademi të artë. Se e kisha atë friken, atë ndjenjen që nështë asë më pranojnë, atë qka tana. Uh-huh, uh-huh. Se qaq e ushqesha vetin me ondrën, që një ditë ka me arritë ondrën tamë. Edhe u kënë shumë interesant dhe kërë pranove, në akademi. Ajo, përë me dje pasaj kërë pranove që edhe, jem tash pjesë. Edhe kërë këmë dalë prej akademisë, të parin persone këmë thirë nonë. Uh-huh. Edhe pithonë, nonë ka shumë pranove në akademi të artë, në fakultetë.
mu tha, pra në, dhe ti s'ki apliku, hajtë të kamë së më bënë fore. Ku i e, ka hajtë, apo vjen shpia, kash, non kash shumë pranu, kash në akademi të artëve, qështë qështu së të këmë tregu. E të nisa mi thirë rrathin e shëqnin, një tregu që jim pranu. E kështu që, pavarësisht... Pa, në pëlqej Zvicra asret që vendose me lonë Zvicrën edhe mu këthin Kosovë, që ka ndodhi? A thjesht deshte vesh me ndjeko antrën tonë me qudërin fund? Realisht, pse erdha unë në Kosovë, ishke ëndra jam e para. Edhe nështë e dyta babin prindin se kisha pak për shëndet një. Edhe ishin vetëm me nonën edhe babi ishin në shpi, na imi tre vlazën dy tjetën jashtë. Edhe unë e minë, si kanë thonë që nuk është mirë, unë të ishe të këmë bugati edhe... Edhe me njëherë të më thonë, ke vendosë me unisë. Jo marrë me, në qatë kohë me babin, e kaloi, fatmjësisht, edhe fakultetit, edhe nuk kom livri tjetë të andrën tem, rrugën tem, adresën tem, edhe për para. Mirë, po atu ka kërku ndo njëherë për me heqë dorë për profesionit nga familjarët, ose edhe nga shoshnia, ose edhe nga dikush tjetër? Nga familjarët, jo, edhe pse ka njëherë e shohet në sytë të tynë, ndoshta une, avdhe ndina qatë njërë që ka njërë si më shohin, si mështë kërkojmë periuga për shambull që si më i angazhun në teatr, të që shumë më dohet të më shohin me atë synin edhe më shmëris, përshkak që avdhe nuk po... Që tash ka mbete, ka përfundu qatë cikl tash... Nuk po vazhdojnë tjetërën, po me kërku me heki dore jo, edhe shushnia jo, përshkak që i din synimet e mija dhe ato se qka une du dhe une jetoj e frimoj, edhe aty është jeta jam në të të rasat e tatët, përshkak që ajo ta jep mundësien, ku jeta e reale nuk ta jep, e aty mu nësë mi pas gjitha, veç imaginata jo të apunon dhe vazhdo me pa larga saj. Definitivisht. Po, a ka ndo një zhanër që Astriti priton me bon regji? E bon me prites, nuk e bon me shumë qef. Se ku menu, nuk e ku menu, me prites, ka njerë jonë shumë ato gjendit emocionale dhe ti periuën cilën e cakton je në atë moment dhe ti cilën vendosish me përnu. A të në tashë së fundi e këm pasë një shfaqe e komedi, mirë po realisht e duhe dramën shumë, e duhe absurdin edhe ma shumë. Kërë këmë pasë temën e diplomës masterit, e këmë pasë absurd karikat e UNESCO-s. Edhe, diqysh shumë, unë ka fjet absurdi. Shkak që më duket që mënyra që masë shumë ti që me pasë një regjisor kreativitet, është zhëndri absurdi. Që ta je punësien, përshkak që janë rëthana tekstet, janë ndërtume nësi forme, që ti si regjisor ki shumë hapsir me dhonë kreativitetin tonë me atë qasen regjisoriale. A ka regjisor të mirë në Kosovë? Po. Sa të dush? Dhe s'po ezitoj me thonë me plët fjallin që po. Ka shumë regjisor të mirë në Kosovë. Ka shumë aktor të mirë në Kosovë. Vesh në duhet me pas hapsirë. Vesh duhet me pas hapsirë. Vesh në duhet me pas hapsirë. Sëpse realisht kohë të fundit, jo shpesh do të të povinë edhe nga jashtë, e kam fjallin edhe nga Shqipëria, po marim regjisor. Po, është, me sa di, është një regulore në për teatrët që jënë të obligun me angazhue regjisor një të pakten e jashtë kufive të Kosovës. Nëse nuk gaboj, po besoj që është kjo. Mirë, po jo pëse nuk ka në Kosovë regjisor. A vlesohen për ato që janë? Veçëm që ka... Sëpse në realisht thamë edhe maherë që arti në përgjësim. Një farë kritike të vogël të teatrëve qytetëve, kisha dash që mi e dhonë në hapsirë ma shumë regjisorve të ri, cëllë të kanë diplomuën. Jo përshkak që ta angazhoj të dikonë, mirë po, hajde sa jemi nasi shoqëri të qesim regjisor të ri në pa. Jepja mundësien, njëherë, dyherë, e shekua, e shekë për çka është, të konë. Hajde dhe natë të rrisim regjisor të ri. Shamëllë, teatrë komptare ka pas skenën, u qujtë skena vogël e vogël, dhe realisht e në hapë konkurset gjithë mund për regjisor të ri. Mi për përshka këtë renovime, pëtash teatrët, ajo mundësi është largu, mi për teatrët e qyteteve kanë këtë mundësi.
Fakte në ta ken, në ta ken një farforme si, si obligative, pa. Që shekon për shumën me ligjë që me angazhu një, një teatr jashtë kufive, me pas edhe... Me pas edhe për talentat një, ose regjisor të rritë? Një regjisor të rritë cëllë sa po kanë diplomua. Nuk po thëmë në për fakultete mi marë, përshkak se ata a jonë ende në proces të ndërtimit tyre, edhe i kanë hapsirat e veta ku i majnë provimet cëllët i këm kalu edhe unë, mirë po regjisorët cëllët kanë kry master, bachelor, ata në tja qelin dyrt, në të shojnë edhe ata që ku jonë dhe pse jonë aty. Mirë, Astrid, kam një letër me disa fjallë, ku me këto fjallë kime ma ndërtu një story ose një tregem të momentit, qoftë imaginar, qoftë realitet, që shdushte. Jo do më zdoshmëresh kime fillo prej fjallës por, po në për fjalli do më thonë me qenë qdo. Ta shoh ku kom. Po, fillimisht, lexoj për publikun fjallët. Ta shoh një ku kom, atë që muna me dhonë. A do në me lezu krejta? Po. Pije, dashni, përzirje, sfid, trathi, not, pare, egërsi, qëtësi, herë po herë jo, dje, sot, nesër, qytet, njerëz. Dashni, po du me lidhë me dashni. Okej. Okay. Dashni, në... Edhe kisha dasht që njerëz të kudo që janë. Kudo ata që e kanë, sidomos familje në njerëz të afër vetit, në të falin dashni. Në të shohin fëmija, njerëz të prind të tynës si duhen, dhe sa respektohen bë njën një tjetë. Dhe aty është baza është noshe një familje, një shoqërie ku na jemi. Ty e tu e... Si të mos generatave të reja të të që kanë edhe jetën për para e që është arme jonë. Sa ta she fëmija prindin duke e qërtu nanën ose e kundërta, në ta she duke e përqaf ose ty e honë puthi, ty e honë dashni. Mos ta kursen as apsiren, as mundësien, ku do që janë, ajo që e ndjen në tja shpre. E bukur kjo, shumë e bukur. Me kë nuk do të punoj asë një herë, Astrid? Në profesion, ta. Që di se ku me ndu? Se ke me ndu? Jo, mirë po. Shqo, kjo qasja jonë nuk ka njerës të caktun që apo në nësë përnu. Nështë unë me ty nuk munda me përnuë me një periud caktune, përshka këmë seriositetit tonë për ato unë që ta këmë dhonë mundësia. Mirë po, vjen një koncepti imi regjisorial, ku të shoh ty si ftyrë dhe si fizikus dhe si, si ajo që unë mendoj që ti mundesh më plasu mas mirë ti në skenë, unë e luftoj për ato. Unë nuk luftoj për individin. Unë e luftoj për personajin cëllën ti kemë më apru në skenë. E cëllën publiku ka marrë me pa dhe ka më knaqë për atë punë që kena me bo bashkë. E kështu që nuk kam asi barriera të njëzve caktunë, përshkak që edhe nuk du me pas barriera me njëzë me thonë që nuk punoj me ty ose me atë tjetërin ose me këtë tjetërin, punoj me gjithë, me rëndësi është puna me dalë e mirë, edhe ata njëzë që vinë e që ndajnë kohën e cëla është ma vlefshme njëtën tonë koha, vjenë të kushton ty, ullet në to karikat e teatrit, të vjenë me të lërsu punën tonë për 2 mujë, 3 mujë, 4 mujë cëla në ki kalu, e hajnë fund duartë rëkit për ato. Kështu që s'kom barriera për kërkon, vetëm në del puna a mirë. Tjerat mëra paskena harrohen, se realisht gjithmon në kemi zbaticat në skenë. Shumë e vërtet. Për lahëmi, nuk përshtatëmi një ide për ato se qka pëdojmë, ku pëdojmë me dalë, kështu që po e në fund duartë rëkitja publikut ishim dritat. Ajo do me thonë, është ajo fundi, qërshia, mbitort. Po, aje ka që qëtë edhe pra pas skenës, që shtu, kur je në pun, do me thonë, aje ka që qëtë? Me njës po, me vetën jo. Okej. Gjithë mund kom luftoj branda vetës për ato matë mirë, mirë po kur energji negative nuk më ndonë atë që tjertë me koptu ose me shpëndat e ta. Problemet e mija, zgjedhjet e mija regjisoriale i bajnë branda vetës, në punë në realatë. Po, edhe branda në punë, edhe në raport, do më thëmë, me kolegët në këtë rast edhe me gjithë. Po, shpëndoj gjithë mund energji pozitive dhe jam shumë i qështë. Sa mirë, mirë, situata më... Së përndërpej, është një farë kontrole bi vetën. Okej. Avdin, jonë dë gjanë...
E janë paske në kontrol. Po, janë dhe gjana ka një që edhe mu më vjen atë instiktivisht që do shta me dalë pja saj vetës dhe që thomë, jo, Astrid, nuk je ti. Që të sovë, nuk më të rritin. Ski nevoj, nuk ka zgjidhje. Po, nuk ka edhe vazhdo. Po. Diskutimi sinqert, zgjidhja sukses. Situata ma e sikleshme që e ke kalu në punë është fjallë. Po edhe jashtë punës, pasaj më nëshme më përgjitha. Në punë, po, ka qenë një situatë shumë. Isha në akademia dhe e kisha provimin e viti tretë në teatrin e Dodonës. E kisha një koti kështu, si këto t'juja, ku aktorët kishin me hynë atë koti, dhe me dalë. Ishke edhe 3 ditë premiera shfaqës. Organizon teatrin Dodonës një aktivitet, që linë e uhishke ndërruri në ima baze, dhe kur qkojnë prova masasaj, kur isho ato tavolinat, të shkatrume. Shkatrume? Jenë ullë ato njërës ku shkojnë festivalet që kanë pas nishka. Nuk kanë di që ato kanë më shpizu. Shka kanë, që kanë një ka arshu me përstashme më ullë, edhe që. Dhe 3 dit ishke e premiera. Ishin bazë, se realisht, kur t'i përnoj shfaqet, gjitha elementet e skenografis ishti me konë përdorim të aktorit. Po. Gjdo sen, aktori ka me lu me to. Me kotia, me gotën, me jastekat, me gjithë. Gjdo sen ka më qenë në shërbim të aktorit. Ato ka me mështë. Ishin bazë cilën mashtrishin kretë një gjarjen e shfaqet që une kisha, ishka jo kotia aty. Aty ka qenë. Për ato thash që jam i qetë. Për që shime na gjove, që kam po neve. Për ato thash, për dhe i sa një qatë situatë, nuk kom reagu. Dijes që definitive shenë ka shumë i qetë dhe, wow, bravo. Mirë, po... Se me qetë dikush tjetër në vendin tonë, definitive shkë ishtë dojlë dhe prej kontrolës, total. Realisht i në këtë regu edhe të përgjithë shumë ata organizatorët. Edhe i kom thirë, kom diskutu me ta. Edhe mra në dy dite me kanë pru, ishtë 3 dite dojlë. I ta në improvizojshë gjatë provav, po e kalume dhe ato. Okej. Ama ka qenë një situatë shumë... Jo... Jo e kanë shme aspak. E mbranqme, jo, i va luft e vulkani mbrana, po. Okej. Mirë, kolegu më problematik, që ti ke hasë se ende i ki ose ke punu me ta? Që jënë do që na jemi rritë bashkë me ta. Okej. Edhe një ndërta është dhe aktori Butrin Klumi. Okej. Edhe që përnojmë. E pse? Se është energjia tina, është e paparashikueshme ka njerë. Adin, i ki situatat e caktune, i ki gjitha... I vjen një moment që ja gjun një batut aktorit. E ta bon ati. Po gjithmon në sensin e mirë, është shumë njëri energjikë, është shumë e fatë më pas në ekipë, përshkak që e manë energjinë pozitive më në ekipës. Okej. Edhe është... Që kështë cilësu, du më thonë si problematikë. Jo, po problematikë në sensin e mirë, po tënë kuptimin që e manë energjinë pozitive. Tëna është njëti, është edhe Ilirë Përpashtica, komponu edhe me to, edhe energjia tina. Minzi presisht me shku në prova, në shfaqe. Kështu që këta jenë pak problematika, po janë shumë të ndër. Edhe që shko koha shumë shpejt me ta. Kush ka kërku bashkëpunim me juve, po që realisht e ke refuzu? A ka pas diçka tillë në situatë ku kanë kërku me bashkëpunu, po që i ke refuzu për arsyet të caktuara tuat? Po, ka pas. Ka pas, ka kërku një teatr me bërë një shfaqe për fëmi. Edhe isha në të gjendje kur une e disha sigurët që nuk muj me dhonë kontributin në asaj shfaqe që është duhet. Të me thonë vetëm kjo ka qenë arsyja? Po, po se ka njerë në ashtë është e keqe për mu, po nuk hy aty ku nuk muj me dalë. Përshkak që i kisha synimet e mija ishin me bo kredi qka tjetër. Me një periud caktune, merë një ofert me bo një shfaqe për fëmi, ku gjendja jeme emocionale, shpirtnore, e disha që nuk mundet me dhonë kontribut ati procese. E kështu që nuk dojshë a vetëm me hi ose përmëshku me marë pare, me marë një honorat caktune, dhe okej, unë e bo një shfaqe. Unë e kisha shku dhe i kisha bo. Ekipa, në gjarja, i shkry shfaqe. Po une nuk isha një atyre rahat me vetën temë. Se une e disha mëra në qëshëmë dhe kontributin cilin i kisha dhonë. E nuk dusha me hi ati procese. Se isha këtë ju përgatit për shfaqen e fundit që e tregova që i kisha komedi.
E kështu që kjo ka qenë ashtu. Sa shumë i duhen më rastrit këti vendi, shumë astrita që shtu që nuk shkojnë, do me thonë, tek një vendi caktuar me kry punën, do me thonë, ta manë që shduhet, po vetëm po i shojnë është ta parat edhe përfundojnë gjithë shka që aty. Qërë, realisht na gjithë krejt e qesim kryt në jashtë dhe kur bim mërëmje me fjetë. Po. Po flani qetë aj që e kanë dërgjegje në pasë. Definitivisht. E kështu që ata kuptojnë. Dhe ata kuptojnë gjatë procesit, ndoshta që nuk jo aty, sa është e ronë për neve, unë e mendoj që është edhe dy herë maronë për ta. Mm. Sa ta kanë të në mbranda vetës, luftën, se që shmujnë me adalët, ku kanë me arritë, po dhe të mbetët në ndërgjegjen e tyne. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Qka nuk e kështë bo kur njetë? Qka është diqka që nuk e kështë bo kur njetë? Në regjisorët nuk thojnë akur. Nuk e di, nuk kom përgjigje diçka që nuk e kisha bo një. Gjdo san e boj, nëse është në funksionet mirës. Kështu që nëse më del diçka që është në funksion të keqës, atë e veç skip. Skip, me një herë, me një herë. Qka të nervëzon mas shumëti dhe kusht të nervëzon mas shumëti në punë? Në punë? Po edhe njëtë? Nështë e... Në punë, realisht, kur vime një fazë, është më rëndë kur na fillojmë me ndërtu shfaqen, është ajo procesi kur na dalim prej provave tavolinës, dalim skenë. Tash aty duhet më kombinua veprimet edhe teksti. Ato se qka bojmë edhe qka thojmë. Qyshe thojmë dhe për qka ku në qëllimi. E këtu tash është lufta me aktorit dhe personajit. Se realisht, gjatë procesit të ndërtimit tekstit, fillon personazhi me ndje aktori. Mirë për tash, kur jemi në fazën e ndërtimit të mizanskenit e quim, aty të na është një farë konflikti aktor-personazh. Se fillon me arë brenda aktorit personazhi, tash njës ky me instiktet e veta me refuzu, dhe unështë ajo periuga ka njëherë kërë më gjenë mu, që unë e duna pak me diskutu ma shumë me aktor, që i thonë vetës, në momente caktunit që a une nuk jëmë të ditë mirë mi aftë spjegu, apo ata nuk jëmë të mundë mu më kuptu. A është problemet ajë po që nuk po kuptan. E aty është nështë ajo ma e madhja. Edhe që kam nervëzon, është komunikacioni. Au. Që po pësoj të gjithme. Po, nështë, kjo më shkakton një farë jo energji të mirë. Okej. Pajtona plëtsisht. Për fund, me që edhe kemi t'i kalu minutajën, po m'interesan në Astrid. Ka shpejta? Po, shumë shpejta, pëshe, atë vash. Kush janë aktorët matë mirë për ty, dheri më tani? Shqiptarë. Po, po, për shqiptarë. Po, jo, une nuk flasë për t'huj. Okej. Sa ta kanë venin e vetë. Fiks. Dhe une javëzë shumë për t'mage, kur botë kjo pytja. Artistave tonë dhe gjithmonë e gjojnë në Hollywood, atë në shkojnë atje ka njëherë ku në realisht e kena venin nështë apo nuk në ipët mundësia. Aktorët, teatri kombëtar ka ekipën dhe DSI është institucioni ma i lartë në Kosovë i teatrë, dhe është ekipa briljante. Mirë po teatrët tjera, se realisht teatri kombëtar i angazhonë dhe ekipët tjera. Mirë po, përsoj Luan Jaha është. Luan Jaha? Po. Okej. Është, ja du punën e ti. Në këmë ka rasti këmë përnu pak me to. Këmë qënë si asistent të Eljerian Arifi, regjisorja. E kina përnu me një periodë caktunë. Kështu qasja ti në është. Dhe përse në është të thashën, janë aktorë të gjithë veçantit e veta i kanë në kodë të caktune dhe personajët të caktune. Mirë po me profën, nështë edhe me tjertë të sëmë ka ra, kështu që s'pëdu me hingjinan, me paragjiku ose me gënë vendime që ata kanë vlera t'yne, po me këta që këmë përnua. Nështë që t'ka ra dhe për së ofërti me njoftë. Tanë për ka energjia, tanë t'ashtë është i lirë e të gjithë, kështu që... Ka shumë, do në thonë, është një listë nështë ta që... është me fatë jemi në si vend, për dhe i saj kemi këta njerës në për teatrët cëllët pëllojnë, dhe japin më të mirë. Astrid, shumë falimderit për këtë intervjistë, falimderit edhe për përgjigjet e tua të sinqerta,
Unë të uroj shumë shëndet edhe shumë suksese në atë që e bën. Faleminderit e juve për hapësirën. Faleminderit. Faleminderit për punën dhe respekt për punën që jeni të bo, ekipës juve. Gjithmonë sukses edhe juve. Faleminderit. Faleminderit edhe gjithë shikuesve që ishit me ne deri në këtë çaste. Tani erdhi koha t'ju themi natën e mirë dhe t'ju lë ta kem për nesër mbrëmje nga ora 10:30 e deri atëherë. Ju mos harroni të vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Dukagjini. Natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA. Kolegji Universum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tan një edukim të klasit botëror me kosto të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplom të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandeze lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 € në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë.